Si ka qenë mbështetja nga autoritetet nëse ke pas një kontakt duke marrë parasysh ngjarjen e rëndë, cili është tapeti jot në këtë moment? Unë nuk kam pas në autoritetet ndihmë, do më thënë autoritetet bashkiake këtu. Kupton? Të kuptoj, nuk është se ke patur ndonjë formë mbështetje. Jo, fare. Fare nuk kam pas në mbështetje. Edhe mu vratë që unë mrena në shpi t'i gjoj. Nuk kash se Shiko, është një ngjarje që na ka prek të gjithëve, me thënë të drejtën, sepse është, po themi, rasti më i keq ku në Shqipëri mund të mbasësh jetën edhe duke parë punët dhe hallet e tua, do me thënë, dhe qëllimi kësaj bisede është të bëjmë diçka për të korrigju, sa do pak të pa korrigjushme, atë që nuk thejet do të pas, më kupton? Kuptoj. Si ka qenë, ndërkohë, gjendja juaj e familjes këto ditë, këto javë që kanë kaluar? Gjendja ime e familjes këto ditë ka qenë shumë e vështirë me ikjen e djalit. 2-3 muaj nusja, këtë trauma ka heqë picirën e zi, çuni ka qenë shumë rëndë. Ndërkohë, mediat kanë shkruar që ju keni dhe vështirësi të karakterit shëndetësor, është e vërtet diçka e tillë ka qenë? Unë jam invalid i grupit dytë, kam qenë fëmijëri, edhe nusën e kam prapë invalide, me ndihmë bashkiake. Domethënë jemi dy pensionistë, djalin e kam pa punë, voglin, ai na ndihmonte vetëm atë kisha krah dhe ndihmë financiare, ishte djalë punëtor, nuk në të arrohesh me njëri, ishte djalë shembullor. E kisha eduku, si që kam familjen time. Nërko, qëfar ndodhi për dënë dhe versionin tuaj të ati momenti të trisht, ati momenti që goditi një djalë të pafajshëm, pa asin lidhje si që përshkruani edhe ju dhe gjithë fakt, edhe fqinjët kanë folur fjalë të mira. Çfarë ndodhi nga perspektiva juaj? Çfarë ndodhi më të keqen? Çfarë ndodhi në shtëpi të vet? Tu i shku në tualet, shpërthen tritolin të erdhë komshijës, edhe qëlloj fati keq i djalit tim që qëlloj në korridor, dhe i ra dera në kokë. Kaq di me thonë, nuk kam fjalë, nuk e përshkruaj dot më. Ndërkohë, a keni një thirrje për institucionet duke marrë parasysh gjendjen tuaj shëndetësore, aspektin financiar, sepse djali ka qenë një shtyllë, po themi mbështetje shumë e madhe, siç e përshkruat edhe ju? Atë kisha mbështetje ti, vëlla. Nuk kisha mbështetje tjetër. Jam në pikë të hallit për momentin, edhe keq vetë shpirtërisht jam. Ndërkohë, në rrjetet sociale është publikuar edhe një platform GoFund, është ajo autentike, mund të dhurojnë të gjithë qytetarët që e shojnë, e ndjenjë të arsyshme? Po, është autentike, e ka hapë mesa ime për ndimu të tajnë e vetë. Edhe, që të thomë, është një diçka që familia ime për momentin ka nevojë për ndimë. Ndërkohë, nga fqinjët keni gjetur mbështetje, nga njerëzit përreth? Shumë mbështetje të gjithë dashamirësit që e njihshin, të gjithë kanë ardhur, edhe gjithë Elbasani ka ardhur për ngushëllim, se nuk e pritshin që djali të ikte në atë moshë. Ndërkohë, kë fajsoni më shumëti? Nëse mund t'ja bëj këtë pyetje, sepse është një ngjarje që përfshin shumë element, krimin, ndoshta punën e dobët autoriteteve, janë shumë faktorë që kombinohen. Unë nuk fajsoj njëri, vëlla, se nuk di, unë ja kam lanë dorë të shtetit, bajt qërdoj me njerëzit që kanë
vanë tritolin, nuk kam punu. Mirë, unë të falenderoj, të shprej ngushëllimet më të sinqerta edhe në emër të Top Medias. Uroj që të kemi dhënë një mesazh sensibilizues dhe realisht. Unë kam kërkuar shumë ndihmë kur ka qenë çuni mirë edhe Elvis Naçit, edhe Sidrit Belerit, edhe Arber Hajdarit që... Do bëjmë diçka. Faleminderit keqë. Të falenderoj shumë që e gjete kohën edhe në një moment të vështirë si ky. Shumë faleminderit. Edhe ngushëllimi. Nuk jam gjendje të flas më. Ngushëllimi.